Prandaj themi edukimi fillon që mja zhvillu sensin e vetë kontrolit fëmijut to. Ky edukim, si kur që ka në hadithën Muhammed Aleyhisselatu Selam, urdhroni fëmijët e juaj me fal namaz moshën 7 vjeçar. Fillon shumë herët. Prandaj e sahabiu po të thot neve kur ishim të vegjël na mëson te pejgamberi Aleyhisselam çështën e besimit. Neve sot i kemi fëmijët ton arrin moshën e shkollës mesme edhe nuk din as namaz me fal, nuk i din halale, nuk i din haramin dhe shumë çështje të cilat kanë të bëjnë me vlerat e veta fetare, pastaj edhe familjare, kombëtare, mbetet out. Se duke vrapu prindi, duke mendu se për i bën mirë, fëmijët të vetë, me asiguru një mirëqenje më të mirë, sociale, ekonomike, e anashkallon kohën që duhet me e kalu me fëmijën e vetë, në edukimin e ti. Dhe kjo pastaj e reflekton, kur i bën vajza 17-18 vjetë, kur i bën djali 17-18 vjetë, kohën e adoleshencës, atë e ke shumë fështirë pastaj e ti ti kërkon që t'ja menaxhon telefonin, internetin, se ke dështu në edukimin e hershëm. Dhe unë e kam këtë problem shpesh herë, balafaqohemi në kontakte me njerëz apo edhe telefonata kur nona me lot në sy çika me kështu kështu në për shembull kem pas raste me lot në sy për jashtit nona më thret jo shumë larg s'ka nuk e di 2-3 javë çika me nuk ka dëshirë me djem çika me po qyrçika ta shëti qa po kiqe çika jo të me qyrë me djem me shëtit me djem po bile spak, pse ka dështu në edukim. Edukimi nuk është në moshën kër i ka bo qika 19 vjetë, qika 19 i ka bo 20 vjetë, qëtash për mu është problem, qëfar të bojë Hoxha? Hoxha nuk ka shkop magjik ty, aty në menit frime në telefon me të regullu. Në ndëshku situatë. Aty në është dasht me kohë të bohën gjonat si preventiv që me zhvillu sensin e vetë kontrolit të fëmijë, me ditë qëka është halal, qëka është haram. Qëka është e dobishme, qëka është e dëmshme. Pandaj po them, edhe çështja e edukimit fetare shumë e rëndësishme. Duke fillu prej familjes, gjamiave, e deri të sistemin shkollor, që duhet patur qasje të rritë për edukat më të gjatë.